Në Kuranin familart, gjejmë tregime për kafshët që jetuan në shoqëri me pejgamberët dhe miqtë e Allahut. Brenda këtyre tregimeve mund të gjejmë një grup kafshësh që kanë luajtur një rol të rëndësishëm dhe domethënës në histori. Nga dashuria e madhe për kafshët, Ahmed Behçet sjell librin Tregimet e kafshëve në Kuran, të cilin tashmë mund ta gjeni edhe në shqip, kthyer dhe përshtatur nga Enes Koshi. Ky libër është një vepër arti i cili përmban elemente fetare dhe shkencore. Duke folur rreth idesë se si erdhi deri tek botimi i këtij libri, autori me sqerash thot: "Dashuria për kafshët që jetonin me pejgamberët rritej në zemrën time ditë pas dite, po një kohë qëndrova në gjendje habije përballë Kuranit famëlart, duke fshehur brenda rreshtave të tij aludime të këtyre tregimeve për kafshët që jetuan në shoqëri me pejgamberët dhe miqtë e Allahut. Habia ime erdhi se nuk është shkruar asnjë libër për këtë grup kafshësh. Duke folur rreth asaj se çfarë thot shkenca për kafshët, autori thot: "Është vërtetuar shkencëtarisht se kafshët kanë një gjuhë, pavarësisht se janë të ndryshme nga ato të njerëzve. Mirë po Kurani madhërishëm e ka vërtetuar këtë fakt 14 shekuj më parë, kur kafshët mendohej se nuk ishin gjë tjetër, vetëse të papastra, pa mendje, pas një logjik, pa gjuhë dhe pas një vlerë, përveç asaj që mund të merte njeriu. Në këtë libër flitet për sorën që Allahu ja dërgoj birit të Ademit për t'i treguar se si ta mbulonte trupin e pajetët të vëllajt, po ashtu flitet për zogjt që Ibrahimi i kishte vrarë dhe i kishte shpërndarë në majat e maleve, dhe më pas Allahu u dha jetë përsëri. Flitet për lopen e bijve të Izraelit që Musaj urdhërua ta therë për të zbuluar identitetin e një vrasësi misterios. Flitet për ujkun që pa të drejt akuzohet se e kishte ngrën Jusufin, për balenën që gëlltiti Junusin për një kohë dhe më pas e hodhi në tokë, sepse ai ishte prej atyre që shumë e përmendin Allahun. Flitet po ashtu edhe për kafshë të tjera. Autori në tregimet e tij ka përdorur edhe elementin shkencor të nxjerr nga një enciklopedi shkencore në lidhje me natyrën dhe zakonet e kafshëve. Një mundësi e mirë që librin ta keni në duar është panairi i 24 i librit, i cili do të hapet nga nesër në Prishtinë. Librin po ashtu mund ta gjeni në librarinë Dituria Islame në Prishtinë.